Albin Kurti ka provokuar një tjetër konflikt me Amerikanët, pas aksionit për mbylljen e komunave serbe në veri. Pas ambasadës së SBA në Kosovë, ka ardhur një reagim shumë i ashpër edhe nga Washingtoni. Ndihmës sekretari Amerikan i shtetit për Evropën, Jim O'Brien, i quajti të pakoordinuara dhe provokuese veprimet e qeverisë së Kosovës. Shtetet e Bashkuara janë të shqetësuara nga veprimet e vazhdueshme të pakoordinuara dhe provokuese të qeverisë së Kosovës, shprehet zoti O'Brien në një postim në platformën X, duke i bërë jehon një deklaratë të mëparshme të ambasadës amerikane në Prishtinë. Shtetet e Bashkuara i bëjnë thirrje kryeministrit Kurti dhe qeverisë së tij që të konsultohen me komunitetin ndërkombëtar dhe të ndërpresin veprimet e pabashkërenduara që ndikojnë negativisht në partneritetin tonë. Ne vlerësojmë punën e atyre, përfshirë Uleksin dhe Kforin, që parandalojnë dhunën dhe bëjmë thirrje për vetëpërmbajtje të vazhdueshme nga të gjitha palët, tha O'Brien. Më herët të premte në ambasada amerikane në Prishtinë, tha se operacioni autoriteteve të Kosovës për mbylljen e komunave paralele serbe në veri të vendit nuk ishte i koordinuar dhe vazhdimi i veprimeve të tilla paraqet përkeqësim real të raporteve mes dy vendeve. Qeveria e Shteteve të Bashkuara përsërit shqetësimin dhe zhgënjimin e saj me veprimet e vazhdueshme të pabashkërenduara të qeverisë së Kosovës që vazhdojnë të kenë një ndikim të drejtpërdrejtë dhe negativ ndaj pjesëtarëve të komunitetit etnik serb dhe komuniteteve të tjera pakic në Kosovë, tha ambasada. Autoritetet mbyllën të premten komunat paralele serbe në veri, në një veprim që ka ngjarë të nxisë tensione të reja. Policia e Kosovës tha se operacioni në 4 komunat në veri të vendit u zhvillua për të ndërprerë veprimtarit në 5 objekte, të cilat janë shfrytëzuar në cilësi të komunave ilegale e të cilat janë në kundërshtim me rendin juridik kushtetues.